Mysli Murizit do të lidhemi drejt për drejt me të. Për kushtet mizerabël të jetës, për pensionin që sharak 97.000 lekë vjetra në muaj, apo 3.300 lekë vjetra në ditë, për neglizhencën e të gjitha qeverive prej 30 vitesh që ka patur ndaj 635 personave me këtë sindrom në Republikën e Shqipërisë. Për minimumin e tyre etik, ku me zorë sigurojnë bukën e gojës, dhe për të gjitha këta, dua të jemi sinqertë që ky komunitet dhe familjarët e tyre nuk besoj që fajsojnë Myslim Murrizit. Qeverit e 30 viteve janë talur me këtë grupë social si që janë talur dhe me shumicën e shqiptarve që jetojnë në Shqipëri. Me gjithate, unë ndjej keqardhje dhe përgjithësi për lëndimin që ju kam shkaktuar, ndajem sot para medjeve për të kërkuar falje publike për gjithë individuarit me të drejt nga komunikimi im në faqen time private. Dhe për t'i garantuar ata që si qytetar, si deputet dhe si nën kryetari i Kuvendit të Republikës Shqipërisë, do të kenë mbështetjen time dhe përkujdesjen time të përhershme. Po ashtu, ndjej neveri ndaj kujdo individi hipokrit që kërkon ndihet faktor apo të shfaqet si rëndësishëm duke spekuluar në mënyrë të turpshme, mjerane dhe dashakejtse me këtë grup social qytetarësh shqiptar. Ndërsa avokate së marveshjes e 17 majt, mes Bashës dhe Ramës, për hatët palatit 17-4 të prishur me marveshje, që pret shpërblim nga 17 milion euro të taksave të qytetarëve shqiptar, i them, që të mos bëjt siu me deklarata falso, dhe sikur është e prekur shumë e ndjen dhimje, se ka 2 vjet që ka ngrohur karrikën dhe duke ka ditur që ekziston ky grup social brenda kufive të Republikës Shqipërisë. Se për 6 muajsh ke parë fëmijë dhe nëna të helmohen nga gazi i Sandrit dhe nuk e reaguar. Vetëm kur të ngritën zgupthi, ata që të komandojnë e të quan spital për të vizituar dollapin që urzua para Bashës, por jo tek studia e Çimpekës. Që të mos përdoresh si pjeshkës e shtrydhur nga padrinot, duhet kishe folur edhe për politikanët VIP-a që në televizor, në foltore të kuvendit, në dalet publike para ju, mediat në ruar, nuk kanë lënë grup shëgjërore social pa ofenduar duke përdorë publikisht e jo në Facebook-un privat, si rasti im, termat si hajdut psikik, qorë, plak autik, antikapat, e derit e këfjallori ordinerë që ndynë të gjdo mremje familje shqiptare në përmjet kanaleve televizive. Ju kërkojnë njësë shoqatës fermerve, nëse i kam ofenduar dhe ata duke i thanë avokates poplit pjeshkës. Ju falemderit.